Ju përshëndes të gjithëve, unë jam Ola Bruko, ky është emisioni Pikat Mbi. Në studio jam si zakonisht me zotin Artur Zhej nga 360 gradë Pikal dhe me zotin Agron Gjek Markaj, nënkryetar i Parlamentit, deputet i Partisë Demokratike. Përshëndetje, mirëseardhë të dyve në Pikat Mbi. Tirana zyrtare u vizitua sot nga ndihmës sekretarja amerikane e Shtetit për Evropën dhe Euroazin, Karen Don Frit, zyrtarja e lartë e Departamentit Amerikan të Shtetit, takoi fillimisht kryeministrin e vendit zotin Edi Rama, i cili njoftoi vetë se me të diskutoi për ecurin pozitive të reformave, forcimin e drejtësisë, investimet strategjike, situatën në rajon apo edhe mbështetjen që Shtetet e Bashkuara të Amerikës po japin projektit të Ballkanit të hapur. Më pas ajo u takua me kreun e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, zotin Enkeled Alibea, i cili veç zbardhjes së temave që u diskutuan në takim, njoftoi gazetarët se mori garancinë se Don Frit mbështet opozitën, një opozitë pro-amerikane që mbështet të ardhmen. Zyrtarja e lartë e Departamentit Amerikan të Shtetit shoqërohej në këto takime nga zoti Escobar dhe zonja Yuri Kim. Dua ta nis diskutimin në Pikat Mbi sot me një pyetje në fillim me zotin Zhej. Jemi një ditë përpara kongresit që është rritur nga zoti Berisha, zoti Zhej, jemi në një situatë tensionuar, duhet thënë, sërish brenda Partisë Demokratike. Përse në gjykimin tuaj erdhën amerikanët në Shqipëri? Po, nuk mendoj që është një koincidencë, megjithëse bëhet fjalë që është një tur i këtij ekipi amerikan në nivel të lartë në ndihmë sekretarit të Shtetit. Parasysh sepse Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian në mënyrë indirekte janë në një konfrontim të armatosur për të mbrojtur të drejtat e demokratike, po themi, në Ukrainë. Pra, siç e dim nga shumë informacione, kemi deklaratë të djeshme të presidentit Biden, i cili sanksionoi 33 miliard dollar të tjera ndihma ushtarake të niveleve të pa dëgjuar ndonjëherë për Ukrainë. Dhe nga ana tjetër, po ashtu, në ditën e pardjeshme, Vladimir Putin nga San Petersburgu bëri një palëmërim shumë të qartë, pa ekivok, që nëse do ketë një përshkallëzim të ndërhyrjes të huajve, në këtë rast të NATO-s në Ukrainë, do marrë një përgjigje nga disa armë të cilat nuk janë parkur dhe janë shkatrimtare dhe cilat perëndimi nuk i disponon. Kjo është në makro tensioni gjeopolitik i cili përluhet disa mijë kilometra nga ne, por nuk është aq larg, disa pak mijë kilometra nga ne, dhe ne jemi pjesë e NATO-s. Normalisht mënyra se si ne e përjetojmë këtë që po ndodh, ne duhet të jemi shumë kompakt, shumë gatshëm për të bërë detyrat tona në nevoja gjeopolitike, po themi në prioritet gjeopolitike, dhe kjo është, po themi, rutina, pjesa e parë e përgjigjes për pyetjen tuaj pse amerikanët. Por, të thoni që është koincidencë se 4 orë më parë kongresi që do mbahet nesër apo kuvendit të rithemelimit, nuk e di ta them, por janë si shumë koincidenca. Janë shumë koincidenca. Koincidenca është një peticion kundër ambasadës. Koincidencë mbritja e tyre, koincidencë fakti që takojnë Enkelit Alibeën dhe Yuri Tabakun dhe nuk takojnë dhe Sali Berishën apo të tjerë. Për nuk janë më koincidenca, duhet të, duke përdorë një teknikë komunikative të tërthort. Por gjithsesi, duket që ka një shqetësim real për të buzëqeshjes së formale protokollare të miqve strategjikë. Një shqetësim të tyre për situatën brenda Partisë Demokratike. Shqetësimi është i madh për arsye sepse Shqipëria nuk ka patur asnjëherë nota kaq të forta publike ku akuzohet ambasadore e Shtetit Bashkuar të Amerikës për ndërhyrjen punëve brendshme të Shqipërisë. Dhe në një klimë kur vendet anëtare të Bashkimit Evropian vazhdimisht merren me largime diplomatësh rusë të cilët akuzohen për spionazh etj., ne këtu nga qëllon që një peticion pa autor që akullon në rrjetet sociale dhe kërkon largimin e kryet diplomatës së Shtetit Bashkuar të Amerikës. Është një nonsens dhe jemi kundër rrymës së gjithë të vendeve anëtare të NATO-s. E kuptoj. Zoti Gjek Markaj, ju si mendoni, është një koincidencë, janë një koincidencë të gjitha këto? Nesër është kongresi i rritur nga zoti Berisha, sot amerikanët në Tiranë. Shumë me gjërat që
do t'i thoj unë, e tha zoti Zhej, dhe një farë mënyre po kuptoj që kemi pak një pjesë më të madhe dakordsi për këtë temë. Unë besoj shumë që në politikën makro të shtetet e mëdha nuk ka koincidenca. Sigurisht ata mund të jenë në Ballkan dhe në Shqipëri për një sër arsye që situata gjeostrategjike imponon. Por të jenë në Tiranë një ditë para kongresit të 30 prillit nuk është rastësi, është vijim logjik i një qëndrimit që ato kanë mbajtur prej muajsh për një zgjedhje që kanë bërë, për një vendim që ato kanë marrë, po mbrojnë vendimet e tyre, zgjedhjen e tyre dhe po mbështesin ata njerëz që janë rrështuar në këtë krah në Tiranë. E kuptoj. Unë do të provozoja nga regjia në këtë moment të ndiqnim pak atë që deklaroi zoti Ali Beaj menjëherë pas takimit që zhvilloi me zyrtarin e lartë të Departamentit Amerikan të Shtetit dhe rikthehemi për të vazhduar diskutimet. Diskutuam, folëm për çështjet të rëndësishme që Shqipëria është duke përballur, siç është ajo e demokracisë, me të gjitha sfumaturat e veta, siç është që lidhen me zgjedhjet, krimin të organizuar. Sigurisht diskutuam edhe për çështjet e shtetit të drejtës, që është një nevojë emergjente e Shqipërisë, po kështu edhe për çështjet të rëndësishme siç është ajo e luftës ndaj korrupsionit. Ju paret mirë domosdoshmë situatën e vështirë që kalon Partia Demokratike, por mora mbështetjen e zonjës për dhe përfaqësuesit e Departamentit të Shtetit Amerikan për mbështetjen e fortë për një opozit të fortë, të qëndrueshme drejt integrimit evropian. Një opozite pro-amerikane e cila shef në ardhmë. A u përmendë më së përish ose më takim? Jo, ju duhet ta dini dhe besoj më njihni ai që në takime diplomatike besoj që thuhen ato çështje të cilat janë të rëndësishme për Shqipërinë edhe për shqiptarët dhe sfidat që ne kalojmë. Zoti Zhej? Po, tek zero koincidencat që tha zoti Gjekmake, do përfshija dhe faktin që nuk është koincidencë që zoti Gjekmake është kryeminist i Bashkimit Amerikës. Dhe u prit aty me një status paksa të veçantë. Do të ishte mirë që na i shpjegonte këtë zero koincidencë të vizitës së tij në SBA. Në lidhje me pozicionet politike në Partinë Demokratike dhe konfliktualitetin që nuk po sheshohet, me që jemi edhe në prag të kuvendit të nesërm. Në fakt nuk kisha parasysh veten kur bëra përcaktimin, por do pata parasysh unë, nuk ka problem. Nuk duhet tashmë ngas veten nëse është puna, sigurisht unë jam një person që kam mbajtur qëndrimet e mia publike nga vera e kaluar e në vazhdim, ato janë të njohura. Nuk kam shfaqur as si pendesë për qëndrimet e mia, për te akteve që kam bërë brenda Partisë Demokratike, duke u dërhequr në shenjë përgjegjësi dhe duke ftuar kështu o zotin Bash ata bëj gjë që ai e bëri. Sepse vjen një moment kur duhet të përballesh me realitetin, për te rrethanave, për te kurthëve që mund ngrihen politikë, sepse politika në Shqipëri këto 30 vite që janë ka vetëm kurthë, asgjë tjetër në fakt, duhet të triumfosh me ose të mundesh prej tyre. Kur mundesh prej tyre, duhet të marrësh përgjegjësi, sepse Partia Demokratike doli forcë tretë në zgjedhjet e pjesëshme të 6 marsit. Kështu që në këtë kontekst unë kam mbajtur qëndrimet e mia, njoh numrat e shumicës, qoftë edhe relative, qoftë edhe një shumicë të trukuar, nuk ka rëndësi, por numrat janë numra dhe marr përgjegjësinë të qenit të pakic, pa ndryshuar as pak qëndrim ose pa ndryshuar bindje. Unë pata kënaqësinë të mendoj për vete që jam një njerëz modest dhe kur shkon në një vend të madh si Amerika apo Washingtoni, qoftë duke parë për masat e institucione apo të atij qyteti, ti e kupton që është një moment kënaqësie dhe respekti apo begenisi që ti pritesh në Departamentin e Shtetit. Dhe për veten nuk e fsheh as pak që jam ndier i respektuar dhe i nderuar për këtë. Nga kush u pritet? U prita nga drejtori Robert McDowell, i cili mbulon çeshjet e Evropës dhe të Evropës Juglindore dhe të Ballkanit. Për çfarë diskutuat? Dhe sigurisht për qëndrimet pata rast ta falenderoj në rastin e 100 vjetorit të marrëdhënieve Shqipëri-Amerikë, ku në momentet decisive për kombin ton, Amerika ka qenë në krahun ton, sigurisht, përsëris unë jam një njerëz modest, dhe nuk falenderoj në emër të kombit, por në emër të pozicionit që mbaj në parlamentin e Shqipërisë. Në këtë bisedë u rikonfirmua edhe një herë pa asnjë presje qëndrimi i Shteteve Bashkuara
i mbajtur në zhvillimet brenda Partisë Demokratike në këto muaj, me tendencën për të parë nga armja për një opozit më të fortë, të bashkuar dhe mike me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në kuptoj. Për pare se ta vazhdoni, Zoti Zhei, ndoshta do të kishtë pyetje tjera për vizitën e Zoti Gjek Markaj në Amerikë, dojtë të isha kurios dhe të kuptoj a çfarë ju ka ndodhur në aeroport, keni patur një incident, Zoti Kokalari ju ka akuzuar se keni përdorur fjalë jo të hishme ndaj saj. Në faktu nuk habita, se e di që zdo më besoni, unë si emër e një Zoti Kokalari, për fëtyrë nuk e një, edhe si ja kam i den, nuk ditë kem shkëmbyrë asë gjemë, asë kanë asë një aeroport, në aeroportin Kennedy, ku unë nisa nga New York, ku asë në Frankfurt, asë në Rinë, asë kur erdhe, asë kam bërë shërë më njëri, asë kam shkëmbyrë, kam qeni heshtur gjatë gjithë rrugës, dhe nuk e di ku doli kjo dëshirë për protagonizëm, për të më përfshirë mua si subjekt i një debati inekzistencial, pa qenë praktikisht, asë për mirë, asë për keqë, nuk kam shkëmbyrë asë në fjallë më bëzohë një në Kokalari. Një guptaj. Zoti Zhi? Një një koincidencë tjetër, që do më thënë, duke qenë se keni pati një qëndrim keqësisht të kundërt dhe jo të kithët me Kokalarin, Kokalari thotë që ju e keni fyre, keni përpa. Dua të thëmë që sa ju në aeroplan për në Shqipëri, apo ka përka qene kunder ta? Jo, jo, po këte isha nga New Yorku, kur në avion lëdzoj një lajmë të këtë portali, cili me ka shumë përzemë. Po pra, në të e, dohën, në pra, dohën. Me quen të skandal, akt rrugaqëror i Gjek Markaj, dhe një kohë që unë mund të kemë shumë gjërat qërtushme, po për rrugaqë nuk me një fas njeri në Shqipëri. Në pra, këtë regon që, dohën, duke vazhduar atë impostimin e qështjes koincidencave të munguara, fakti që ishe iftuar në Washington, në Departament Shtetit, dhe duke patur parasysh edhe qëndrimet tue ndaj Berishës edhe ndaj rithemelimit dhe mënyrës bashkimit në përmjet në shtrimit, do thoja o, dhe jo një bashkim në përmjet pozitave të barabarta, kemi thënë këtë në këtë emision shumë herë, atëherë e bërë tabelë qitet që kjo mund të vazhdoj, kjo mund të vazhdoj, po, që zakonisht Zoti Kokalari është pak snajper e kështu në këtë godet, her pas here, ato që dalin mbi të pritshmen, po thënë. Shiko, Zhei, se cili në jetën e vetë në një moment të caktuar... Po se s'mu ta kryoj nga iqin që të duket pak absurde, se ka një loj integriteti në komunikim, nuk e ti se një fare të përshë shtasun, po më thë përshë me takoha Gjek Markajn dhe i thash mirë dita dhe e më thë vafan kullë. Kam një shpitar me vetë, kisha njerëz, gjithkoni ishe rrëthuar me njerëz. Ate mos kanë katruar me një tjetër ajo ty, në shasë ajo së të njefë. Se reagimi sa ajo është publik në rrjetet sociale. Mund të ketë gatruar mua me një tjetër, sepse dhe mund t'jemi pa njohur për të si që është ajo për mua, nuk është të tanë, nuk pretendoj që njerëzit me njohin, nuk e kam të delirë. Edhe unë realisht zonjën e kam gjuar e më nësaj gjatë të njëti. Ose zonjën që të prindjam pak i duket si ty. Po në është nga që njërës të thinjur ka plot e kuptonë dhe njërës të njaj nga një herës dhe mos në distancat lartë, kur sheft një shqiptar për mallohësh edhe duket si kur ke gjetur personin që ke mënduar se a jeshtë. Por në fakt, zdo të kem qenë unë. Zoti Gjek Markaj, me që jemi tek takimet që keni zhvilluar në Amerikë, do duja të dija, cili ishte qëndrimi i Departamentit Amerikan të Shtetit për situatën në vënd, sidomos situatën në Partinë Demokratike? Çfarë u tha për Zotin Berisha, për shumë? Pati komente? Qëndrimi është aji që rrimbi parimet. Ambasadori e Shtetit Bashkuar në Tiranë, zonja Jurikim është përfaqësuese e Joe Bidenit, presidentit Amerikës, është përfaqësuese Departamentit të Shtetit, e cila asnjëherë në asnjë rast nuk flet në mënyrë personale, por flet në mënyrë institucionale duke përfaqësuar Amerikën dhe Presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dhe tjetra që unë kuptova është që Departamenti i Shtetit ju rri në mënyrë rigoroze deklaratave publike që ka bërë her pas here, qoftë nga Amerika, qoftë dërguarit e tyre në Shqipëri nga data 9 shtatore këtej. Për Zotin Berisha, çfarë u tha? U fol në parim. Që do të thotë? Që do të thotë që ne shohim për para, shohim nga ardhë dhe të këshkuara. Ne nuk i rishohim vendimet tonë. Me kuptoj. Zotin Zhei, si konsideroni këto qëndrimi? Mua më duhet... Shko, ka një gjithë se ndryshe janë takimet e natyres politike apo protokollare, ndryshe janë realitetet faktike. Në realitetin faktik, Zoti Berisha është një dominuas. Pra, a i nesër, thret kuvëndin e rithemelimit,
apo të Partisë Demokratike, tani më, ka krijuar një shumicë në militantë, në kuadro të trashëguar në Partitë Demokratike, ka çarë dhe ka shkelur, ka shtypur opozitarizmin brenda Partisë Demokratike, duke i sfiduar në zgjedhje, duke i sfiduar në përrethe, u nuk pat, ka patur shumë probleme në zgjedhjet e kryetarëve të degëve nëpër degët e Partisë Demokratike në shumë qytete, por ato janë kanë kaluar në sordin dhe sigurisht që kanë fituar ata të cilët janë sjellë mirë me foltoren. Pra, në realitet ne kemi një parti demokratike, në qoftë të vazhdoj të quhet shumë, kështu do quhet, e cila dominohet nga doktori dhe të vetët. Nga ana tjetër, kemi një grup parlamentar që kryesohet nga LIBE, me disa deputet her me zë, her pa zë, do më thonë të cilët thonë që jemi dakord me këtë, dhe unë nuk e di, a të shkoj zotëri Beaj në kongres, në kuvend, mora vesh që Berisha ka thirur Murizin me telefon, ka marrë njërës të qëdiqën në telefon, një Murizin nuk është qëdiqën, po njërës të lerguar, e ka thonë hajde në Ejani në kongres, pa dohën kërkon që të japi rithemelimit, si se ka emërtuaj, blerë një rithemelimi real. Ndërkohë që kur të bëtë një kuvend nesër, pra 24 orë, de facto kemi një parti demokratike që ka një seli atë që kishte, ka një statut të ri, ka një do ketë një kryetar të ri gjithë dhe Sali Berisha, dhe do ketë sa deputet që thonë janë partijës demokratike, po nuk janë partijën demokratike. Pra, këtu vazhdoj një teatr absurd politik, nuk di, nuk e kuptoj se si do vazhdoj këtë gjë, se si do rinë të deputetet në ajer, ndërkohë që partija është trungu i çdo grupi parlamentar. Pa trungu do zhvillohet më vete, grupi parlamentar, ose një pjesë e grupi parlamentar, do rinë më vete. Sigurisht që fiton trungu në këtë betejë, nuk fiton në dega. Pra, është vërtet mund të quhet e shkuara Sali Berisha, por është një shkuar që është rikthyer fuqishëm dhe nuk ka ballafaqim të fuqishëm. Nuk e di, kjo është një pikpyetje shumë. Por kjo artikulohet gjithmonë nga amerikanët. Berisha e shkuar, ajo që ka thënë edhe në takimet që zoti Jack Markaj ka zhvilluar. Ai Rama thotë që është ai ka nga Parti i Varrit tani se nuk më pëlqejnë ato nekro fraza. To janë Berisha është një realitet. Do un kanë që gjithmonë kundër rikthimit të Berishës. Por është një opinion im subjektiv. Do shta koha do m'japit drejt, do shta jo. Faktës që aji është rikëthyër, i fëqishëm dhe real. Që të ndodhe? Pra këtu është, tani këte ka ndorë zëri Jack Markaj, këte ka ndorë dhe votet e tjerë, të Partisë Demokratike, të cilët do të kryon një korpus rezistence reale, duke për politik, duke për politik reale, dhe politika bëhet në për me numra, bëhet kështu, nuk e di, shof Në në kuptimin e ke shumë akademizëm nga njëra anë dhe shumë aksion politik nga anë tjetër. Po vizitën e zotit Jack Markaj në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, se shikoni koincidencë, zotit Jack nuk e ishte e programuar. Jo, nuk është koincidencë, është një figurë e përzgjedhur për integritetin e moral. Zotit Jack Markaj mund të themi edhe se nuk ka asnjë precedent korruptiv, është një profesor, një vlerë në botën akademike, të angazhuar në Partinë Demokratike, pra domethënë është shumë mirë që në qoftë se klonohet zoti Jack Markaj të kemi sa më shumë në Partinë Demokratike, por është e vështirë dhe nuk është një rastësi, pra për të dhënë kanë bërë një nënvizim se cili është identikiti apo tipologjia e politikanit të djathtë që duan të kenë bënë, pa diskutim, kjo është shumë okay. Problemi është që mbaron kjo në terren, fiton Berisha, si bëhet? Pra kjo është kontradikta, është një ekuacion i hapur. Varet edhe kur është programuar kjo vizit? Përse u zgjodhët ju si figurë, zoti Jack Markaj, me që jemi ende këtu? Ka qënë e programuar si vizit? Unë të ndikë edhe fillin asa që thëmë, unë të këtë gjera kundë. Unë të fluar nga një organizat e rëndësishme që merët me transparentën, logarilënjën, Open Gov, është një organizat famshme jo qeveritare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kur rësa i gravojnë 60 apo 70 organizatat të tjera të rëndësishme që ben raporte për Shqipërinë, në këtë kontekst, pastaj unë jam ftuar dhe pritur në edhe në departamentin e shtetit. Ka qenë diçka muaj të fundit praktikisht. E programuar muaj në fundit? Fjala programim nuk e di se si ta përkthej si fix, por ka arë kjo ftesë këtë kohë. Muaj në fundit? Po. Dhe të kthehemi tek ajo se është më e rëndësishme ajo që tha zoti Zhej, po. Zhej,
personalisht, unë kam ditur gjithmonë cila është pesha e Sali Berishës, edhe kur kam bajtur qëndrim. Sepse ai është personi, lideri historik, identifikuar me Partinë Demokratike, pak a shumë në atë mënyrë se identifikoheshin dikur partitë Lenini, partia Lenini, pra kishte një forcë shumë të madhe në Partinë Demokratike. Edhe unë kam bërë llogaritë mia, kam menduar kur kam parë lëvizjen e Sali Berishës në terren, kam menduar që do të vinte kjo ditë. Numrave mund vijë kjo ditë. Nuk ishte ndonjë befasi, sepse ka 30 vite investim, ka qenë kryeministër, njerëzit kanë nostalgjinë e pushtetit, 13 vite në pushtet që i lidhen me Sali Berishën, ka qenë president i Republikës, ka një rrjet të tërë informacioni, njerëzish militantësh, investimi, pra është një lider i vërtet. Dhe gjatë këtyre muajve kam kuptuar një gjë. Nuk mbante, nuk mjaftonte përballje me Sali Berishën duke u mbajtur vetëm tek fakti non grata i shpallur tek Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe në këtë kontekst mbas unë kam qenë i vetmi që kam hedhur tezën e debirishizimit të Partisë Demokratike, një konflikt edhe kulturor, sepse është vetëm një pjesë e rëndësishme sigurisht fakti që Sali Berisha shpallet non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por kjo betejë duhet ishte bërë në 2013 nga Lulzim Basha, duhet ishte bërë në 2017 nga njerëz të tjerë, se vjen një moment kur epoka historike e një lideri duhet mbarojë, kur ka 30 vite dominim, gjërat pozitive që ka patur për dhënë dhe gjërat negative që ka patur për dhënë, gjërat që ka marrë, mendoj e ka përmbyllur ciklin e tij. Nuk ka arsye që të rikthehet, sepse një ditë asnjëri prej nesh nuk do të jetë faqe të dhëllë, nuk do të jetë Sali Berisha. Por politika duhet të vazhdojë, Partia Demokratike do të mbijetojë, nuk mund të jetë individi që e mban një parti, duhet të jenë parimet që e mbajnë këtë parti. Mirë, por për shembull, vetë zoti Basha nga data 9 shtator kënde i bëri një betejë të mefshët. Do të thonë hezitoi gjatë ndaj një dy muaj në zyrë, nuk u përball ashtu siç duhej të përballi. Edhe mbi të gjitha nuk dha shenja një njeriu që do të ndahet kulturalisht nga Sali Berisha. U mbrojt vetëm me faktin që Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë shpallur atë non grata. Por kjo nuk mjafton për shqiptar. Duhet të jesh më argumentues, më shpjegues, edhe pse ti bën diferencën. Sepse nuk mund ta luftosh Sali Berishën për të sillë si Sali Berisha, me këtë s'po akuzoj Bashën, se Basha nuk është despot, por po them si filozofi politike, thjesht për të trashëguar vendin e tij. Ti duhet të jesh një alternativë tjetër. Tu japësh besim njerëzve që ti je ndryshe dhe do të sillesh diçka ndryshe. Kjo në Partinë Demokratike nuk ndodhi. Frustimi i humbjes pastaj. Sali Berisha është një manipulator mediatik shumë i zoti. Ja doli që ta kthej dhe ta cenoj shumë rënë në kredibilitet Lulzim Bashën, i cili mori një parti të madhe dhe në trajektorin e 9 viteve çoi një parti në vend tretë, në pamje figurative, për te kurrkut që u ngrit le të themi në mënyrë që organizuan zgjedhjet e 6 marsit. E kuptoj. Përpara se t'ju jap fjalën zoti Zhej, do të shkojmë në për pak momente në Partinë Demokratike. Është duke mbajtur një fjalë Floriana Garo në këtë moment, një ditë përpara zhvillimit të Kongresit të rritur nga zoti Berisha. Armand Musaj, Arnold Karishi, Arçile Decka, Artan Como, Artan Pogoni, Arvit Bushati, Aslan Dojani, Aulon Kalaja, Aurel Blybashi, Avdi Mataj, Avenir Peka, Barbara Doda, Bart Spahia, Barije Isufi, Basir Çupa, Bedri Hoxha, Besa Cani, Besart Gjaferi, Besim Ahmati, Besmir Amanaj, Besnik Aliaj, Besnik Dervishi, Bislim Ahmetaj, Bledi Kasmi, Bleona Qereti, Blerim Tafani, Blerina Shahini, Brikena Kasmi, Brunilda Loboviti, Bujar Kapegjiu, Bujar Vukaj, Çlirim Gjata, Dafina Muda, Daniela Zisi, Dashamir Tahiri, Dasho Aliko, Dava Marku, Dëfrim Fiku, Dejon Brahimaj, Demush Kastrati, Desantila Orizaj, Desara Gjika, Destan, më falë. Ishte Floriana Garo, ndoqëm për pak momente disa prej emrave që do t'jenë pjesë nesër e kongresit të thëritur nga zoti Berisha, po, zoti Zhej? Po, dhe nga ky sinkron që sa po pam, live, është një përpjekje serioze,
për të reguar forcën e kuvëndit nesëm. Pra, njemi nesër në kuvëndin e Partisë Demokratike, këto e në emrat, këta e njerëzit, këta do jenë ata të cilët nesër do japin jetë kuvëndit, me sigurit djetë që do zjedhin se liberishën për kuretarë, dhe do jenë pjesë e këshillit të ri kombëtarë, do jenë, po themi, figurat të cilat do përfaqësojnë ditë pas dite Partinë Demokratike në forumet partijake. Nga ana tjetër, ama duhet të analizojë pagjithë ato gjykmarrje në lidhje me zotin Basha. Unë mendoj që listat e deputetëve të cilat janë bërë me katër duar në Partinë Demokratike janë ka qenë gjithmonë prezente dhe i pranishëm zoti Berisha. Për të paktën zoti Basha është përpjekur dhe kam parë në disa, në një profil të grupit parlamentar, disa nga deputetët janë, si thosh, të zgjedhur me frymën e re, pra me një frymë, po themi, të distancuar nga koncepti për deputet që kishte Sali Berisha. Pra, por, jam dakord në atë fakt që ai ka qenë, domthonë, ka qenë gjithmonë në një praninjë mbytëse e doktorit, që nuk e ka lënë asnjëherë me sa duket zotin Basha të bëjë siç ai do të donte të bënda, por në largoi disa, ka larguar shumë ish deputeta apo figura të cilat ishin konsumuar nga Partia Demokratike, por kishin një valencë historike. Se këto tani këto vlerat historike janë çuditshme, ose nuk e di se për çfarë janë këto vlera historike që mbajnë si spaleta gjenerale disa persona që u larguan nga Basha. Basha do bënte ekipin e tij dhe mendoj që edhe Gjykmarrja ishte pjesë e ekipit Bashës në kuptimin parlamentar të fjalës. Por do të ishte bërë më energjike. Kemi njerëzor, domethënë, kam pasi pendesme me mbështetjen që kam në Lulzim Bashës, jo. Sepse partia Lulzim Bashës mund të akuzohet për shumë shka, por në këtë muaj ishte një parti ku flitej dhe kongresi 18 dhjetori për mua ka qenë ushtrim demokracie. Po për herë të parë kritikohej një lider nga ndihmësit e tij, nga deputetët e tjerë e tjerë. Pra, janë disa eksperienca që duhen kujtuar gjithmonë pozitivisht. Unë e kam në kontekstin që Basha nuk bëri atë betejë që pritej në një përballje frontale të kësaj natyre. Do shta ka menduar që mund të evitoj çarja e partisë, ose po themi, ose pushtimi në thojza i partisë nga berishisët. Tani, për shumull, tani ne këtë kemi dy kategori njerëzish. Njerëzit të cilët kanë qenë besnik të orëve të para, ose të përhershëm të Sali Berishës. Kemi të njerëz të cilët kanë qenë në ka gjithmonë do ketë univers në universin njerëzor hibrid, të cilët shkojnë gjithmonë me shumicën. Kemi nga ata që mund të kenë qenë, po themi, zgjedhjet e Bashës 2017 apo të cilët duke parë që prap forca shkollandej shkelmin pra vdes mbreti rof mbreti, se vdiq mbreti rof mbreti. Dhe shkojnë aty sepse aty bëhet politika, aty ka terren për të. Mirë, po ka një pjesë, të më thonë, që është më puritane, shumë më puritane, ku unë me konceptin tim rendisë zotin Gjykmarrje, mi që jo që e kemi studi, për, e kam thonë gjithmonë, të cilët tani ngelen pa dhe në dhe kuptimi, pa një dhe politik, pa një referencë reale, nuk e di se që do ndodhi, sepse në këtë kuvëndin e nesër, nuk e di a do jeni, jo, nuk do jem. Nuk do jeni. Nuk kam marrë ndonjë ftesë. Nuk e marr asnjë. Po nëse do ta kishit marrë ftesën, do të shkonit? Jo, nuk do shkoja. Pse? A mund të flasë të ndërprerë? Jo, patjetër, këtu e. Nuk do shkoja sepse me datën 7 mars më kam ndërhequr si kryetari i Partisë Demokratike dhe kam pasë të qartë paktën në optikën time, se nuk pretendoj që kam monopolin mbi të drejtën dhe të vërtetën, që bashkimi duhet të realizohej jo si nënshtrim, jo si marrje për dhun, hajdeni ju pas meje dhe bëni çfarë ju themun. Bashkimi nënkupton të një ndalje disa proceseve dhe themelimin e disa proceseve të reja. Pra, ku të ndjeshin njerëzit kontributorë në këtë bashkim, kur të kishte një frymë të vërtet bashkimi. Jo të marrësh zvarë pjesën tjetër që është një intermedia, se nuk mund të quaj pakic, në qofë si referohemi gjithmonë rezultatit e 6 marsit nga njëherë frymë me shumë nga çdohet. Dhe gjithë këto njerëz të strukturuar Partisë Demokratike, kryetar partisht, deputet që janë votuar nga 625.000 veta në Shqipëri dhe nuk janë pak, gjysma kombi, gjysma e shoqërisë shqiptare që i ka votuar, strukturat e tjera të pafundme, ti nuk mund t'i lesh jashtë dhe t'i bësh pastaj shtojtë të rrinë në rreshtat e fundit. Tu jepi mundësinë të bëhet një garë e vërtetë. Dhe këtë për këtë arsye unë nuk do të shkonit. Po, edhe nëse do të kishit marrë një ftesë. Nuk do shkoj, unë personalisht
nuk metem pa adhle, sepse adhle kam i detet mija, kam i detet kryesor, jo as pak. Pa adhle politikës. Jo, edhe në politikë i detet mija kam, sepse unë nuk e di që në Parti Demokratike nuk jam shumë mic, as i natyrë njeriu, as i natyrë ligjërusi. Sepse në Parti Politike Shqiptare, me që kuptoj unë, qoftë Partia Demokratike, qoftë Partia Socialiste, status i ligjërusit të pavarur është një status që të bën vulnerabel dhe të goditshëm për çdo kuj. Përgjithsi, leadershipi kërkon ushtarë dhe njerëz të bindur që t'i përdorë në çdo rast, po s'mendojmë në kokën e vet, por mendojmë në kokën e kryetarit. Unë nuk kam bërë kurrë pjesë të kjo kategori. As kur kam qenë në kryetari Lulzim Bashës, as sot që jam thjesht një deputet i Partisë Demokratike, unë jam njëri që mendoj në kokën time, flas në kokën time dhe me gojen time, i bindur që edhe mund të mbetem në pakicë, edhe mund të lë politikën, por nuk është fundi i botës sepse nuk e kam për jetë vdekje. Unë jam aty për të kontribuar as sa mundem në rrafshin e fjalës së ideve. Nuk pretendoj që jam mesianik, mund martur më nga pas. Ja kuptoj, zoti Zhi? Jo, mua më donë, janë dakord me, është një vizioni i intelektualit të futën politikë, kjo që ka gjikmarke, por tem gjithmonë kjo e ekuacionin ngelit i pa plotë, sepse politika është arti të mundurës, por është arti aksionit, pra është arti i peprimit. Të se ju e di, jo vetëm nga eksperienca, po e di dhe se ka një stik politik të pakrahasueshëm me shumicën e njerëzve në këtë vend. Do të thonë ka ditur është ka rënë dhe është ringjitur shumë herë dhe askush nuk e besonte që do ringrihej prapë në këto nivele. Dhe ai e di që forca është te njerëzit të cilët nuk janë aq sofistikuar, por janë më drejt për drejt dhe të cilët kanë një raport interesi, sepse partia është një grup interesi, nuk është një as kish, as xhami, nuk është një tempull. Kush e ka asumuar dikur me temë, kanë qenë strukturat e komunizmit, fashizmit, to e këtu si tempullit vërtetës, si tempullit misionarve. Është tjetë një grupë interesi, sigurisht sa më e madhe tjetë partia, aqë më shumë interesa përfaqëson, pra duhet këtë një firmari interesa shumë të gjërë, nga qëndra dhe në qëndrën e djathë, dhe në djathës. Por, për qënë faktik, nesër, po lezon të garo një list, nesër blidhet kuvëndi. Këtë kuvënd prodhon struktura, to struktura kanë shpinë ke për dëja, nuk një që të bëjnë këtë një dalibet, të shkër ke zyra, të shkër ke zyra, të thonë tani ke zyra, të nda duhet për gjyra tjera. Pra, se të shë nga një grupë një themelimi, nesër bëhet themelimi. Tani, kur them pa dhe, them që është pa referenë, sepse aji, Zoti Gjekmarka, Zoti Alibeaj, Kjovën Zoti Bashë, e kanë tesën e Partisë Demokratike, pra e kanë një pasaport të dheo të tyre. Por janë si emigrant, kuptin, ka një status... Janë si pashtupi. Po e ka një status pa status, në sensi që kanë... Dhe tani, në qovë se do mbrojnë doktrinën e tyre për ta quar, për ta bërë atë sot një pakicë të njohër bënda PD-s, nesër pse jo një shumicë bënda PD-s, duhet tjenë faktikisht diku. Pa, duhet të... Jo, unë kuptoj atë që... Më duhet shumë në ajer këtë gjë, e di, por si e shohun gjendjen e Partisë Demokratike. Kongresi nesër legjitimon një herë atë që ka më shumë, që është më i fortë, por nuk jep zgjidhje Partisë Demokratike, nuk është zgjidhje përfundimtare e Partisë Demokratike. Nuk mendon kështu, zoti Berisha, i mendon se jep zgjidhje. Zoti Berisha... Ka druar gjithë kryetarët e dekve, zoti Gjekmarke. Êshtë votuar gjithë kryetitve. Pra nuk ka më parti në bazë, tjetër përveç se partia që do ketë kuvëndin nesër. Jo, partia është më shumë se sa individet e strukturës. Organizata. Dhe thjesht ka spostuar valence nga një grupë, e ka quar të një grupë tjetër dhe atë grupë e ka lënë jashtë. Pa i grupë po ngeli pa kokë, dhe ai grupë nuk është një grupë i vogël. Problemi është... Një kokë ati grupë, pra. Qeshtja Partisë Demokratike është ende një proces gjysor. Por, theksoj që nuk janë proceset gjysore që e zgjidhin problemin në politikë. Në politikë problemet e zgjidh politika, duhet dish të bësh politikë. Kush nuk po di të bëj politik në këtë situatë? Qeshtja është që Berishës nuk i intereson të bëj politikë, i intereson të tregoj forcë, dhe ai forcë ka. Sigurisht që e ka forcë. Sepse është një pozitë të tilë ku i mund të luajë vetëm me forcën, jo me arsyën. Gjithë të nisma që ndërmerën për të reguar raportin Davidit me Golin, të njëriu që inicion nuk e di në është Berisha, por për mu është i turpshëm a i peticioni kundër që u shqenjë një sentiment për herë parë anti-amerikanë në Shqipëri kundër ambasadorës amerikane. Njëriu që me çdo rast do të tregoj që është ai që dominon situatën, është ai që ringrihet nga fundi, që ringrihet nga hiri, që
fluturon lart. Problemi është e vret frymën. Berisha i ka militantët e Partisë Demokratike në shumicë, por ata militantë nuk mjaftojnë për ta sillë Partinë Demokratike në pushtet. Partia Demokratike ka nevojë të bashkohet dhe nuk mjafton. Për të bashkimit duhet marrë të tjerë, duhet marrë nga shoqëria civile, nga pjesa gri, nga elitat. Në këtë që po bën Berisha po e mbyll, po bën një parti fortifikat që do ta ndjek nga pas me një tagër gjysor, nuk e di se si do ta menaxhoj. Shikoni, bëjmë një pakt, do të flasim për të ardhmen e Partisë Demokratike dhe për atë që do të ndodhë nesër, vetëm pas hapësirës publicitare, sepse ju lutem kam tek kaluar çdo limit për sa i përket hapësirës publicitare. Kthehemi pas pak në pjesën e dytë të emisionit. Parashikimet tranzitore statutit miratuar në datën 11 dhjetor mandatojnë Komisionin e Rithemelimit si organi i vetëm drejtues i Partisë Demokratike, do të duhet të përcaktojmë me vot për shtatshmërinë ose jo të zgjatjes mandatit të Komisionit të Rithemelimit. Kuvendi i datës 30 prill mbyllet për të dhënë fund fazës parë të reorganizimit të Partisë Demokratike dhe për të çelur fazën e dytë të reorganizimit të saj, çka do thotë zgjedhjen e organeve qendrore drejtuese të saj, Këshillin Kombëtar, kryesin, sekretariatet e tjera, pa harruar këtu garën për kryetarin e partisë, e cila sipas parashikimeve statutore të statutit miratuar në 11 dhjetor do të jetë një proces i ndarë nga proceset e tjera reorganizative të partisë. Kjo është ajo që pritet të ndodhë nesër në kuvendin e thëritur nga zoti Berisha, ndërkohë që më herët dëgjuam edhe Floriana Garon teksa bënte publik emrat e delegatëve. Në studio jemi me zotin Gjek Marka, i cili na konfirmoi se nuk ka patur një ftesë për të marrë pjesë në këtë kongres, por edhe nëse do ta kishte këtë ftesë, ai tha se nuk do të shkonte, apo jo zoti Gjek Marka? Mendoj që emisioni juaj bëri një efekt sapo merri një ftesë tani nga grupi i rrethëmelimit në WhatsApp ku ftohen të tërheqni nesër mandatin në recepcion të Hotel Rogner për kongresin. Me kuptoj, po ju thatë që s'do të shkonit. Ftesa nuk më ndryshon qëndrimin. Me kuptoj. Zoti Zhej, sa po kam bëritur ftesa në korale, live? Duket se, zoti Gjekmarë ka qenë harruar, por prezenca ti harruar, kur them harruar, e them mironi, por prezenca dhe prania ti në mision për jo vetëm dhe artikulimit ti politik, kanë nxjerrë në një lloj upside artificial pikërisht këtë gjithë përfshirjen që kuvendi nesër më kërkon të ketë si indeksin e vet, pra do të thonë indeksin e forcës, treguesin e forcës dhe çdo të shohim shumë gjëra, do të shohim shumë gjëra në kongresin vet dhe kjo që bëri doktori është edhe një tribunë kur do shohim edhe integritetin e shumë njerëzve. Do shohim se sa integritet do ketë njëri apo tjetri, qoftë kryet apo tetë apo politikan, se si do shohim qëndrimet në dy apo tre kohë, se si mund të kenë qenë flamurtar kundër drejtorit, kundër drejtorit doktor, pra kundër kryetarit të nesër, apo të pas nesër. Do shohim se si do të urin flamurit pasaj gjysmë shtizit, se pasaj bas flamurin gjysmë shtizet, do kalen të ke flamuri i Sali Berishës. Për ne kemi parë të skena të përsëritura në shumë cikle. Kjo janë dakord me Gjek Markën, kemi thënë dhe në analizat tona, nuk e afron Partinë Demokratike drejt pushtetit, e le aty ku ishte, në rastin më të mirë, por normalisht që Sali Berisha e arriti fitoren e vetë, pra nesër ai do tjetë kongresi fitores doktor profesor Sali Berishës, i cilë do të amari Partinë Demokratike, shumicën e saj, ajë sa i duhet, në dorën e vetë hekurt, në selin të cilën nuk e mori me forcë me 8 janarë, e mori me i dekret të zhukrit, po dhe me thyrjen që pësoj, po themi, Partia Demokratike në 6 mars. Të gjitha këto janë shumë interesante për të bërë liber, për të parë se si është zigzaku i politikës shqiptare në këtë rast, i Partisë Demokratike, plus elementi duke patu një konflikt të hapur me ambasadorën amerikane. Nuk e di, e gjitha kjo thash, është vetëm një fitore e Sali Berishës, por nuk mund them që është po ashtu një fitore e Partisë Demokratike drejt pushtetit. Kjo krijon detyra shumë të rëndësishme ke politikanët si zoti Gjek Markaj, Ali Bejaj,
këto dhe Lurzin Bashën që se do të mbeten politika apo personajit tjerë, dhe cilët duhet të japin zë, duhet të japin referencë ati grupit pa përfajsuar, të cilët nuk kanë dakord me Vijën dhe me doktrinën e Berishës, sëpse do ndodhi një, ndodhë pastaj një tradhje dyfisht. E para, duke marë partinë dhe logon dhe siglën Sari Berisha dhe grupi vetë, që nuk është i vogël, është i madh, këta do ngelen këta poshtë, po thënë, këta të cilët edhe në bazë, dhe në për dikët e partive, në për qarqet ndryshme, të cilët kanë djekur doktrinën Basha, doktrinën Gjekmarkaj, doktrinën Aribejaj, pra të mbrojnë me çdo kusht pro-amerikanizmin, etj. Etj. Këta do ngelen pa kokë, pa një kokë politike, prandaj është urgjente shumë shpejt që të ketë një ose fraksion, ose një grupim, luftë për një grupim politik që të quaj vetëm prapë PD, nuk e di se çfarë ndodhi, si duhet bërë, por nuk mund të lihet gjithë ky grupim njerëzish që nuk e mendojnë si rrethemendimi, pa kokë. Ta lënë pa një kokë politike, është emergjencë. E keni në plan një grupim, rigrupim tjetër? Jo, unë e kam përgjaruar që... Zoti Gjekmarkaj, dhe çfarë pritshmërisht keni për kongresin e nesërm? E kam patur një dilemë, në duhet të largohem nga grupi parlamentari Partisë Demokratike, dhe në rastet e pakta, kur në kam të tyrë koherencën e një deklarate që kam bërë për të larguar, kam vendosur të rri në grup, sigurisht për të këtë gjëra që po them në studio, edhe në Partinë Demokratike, edhe ku do të kem mundësi të flasë. Kjo nuk është mënyra, që Partia Demokratike nuk mund të drejtohet nga një nongrata. Unë e di që një demagog i zotë ja del që bindin e ti personalit të ashtërojnë e kaos të shoqërisë. E di që kombet shpeshherë në histori kanë gabuar, dhe grupe shoqërore kanë gabuar, dhe historia ju ka dhënë të drejtë të tjerë me vonë, por demokratët kanë padurim, nuk kanë metrin e historisë dhe orën e historisë. Ata duan të rikthehen në pushtetë, sepse për fatë kësë demokracia jonë është e ashpër, është e vrajshët, i heqë njërëzit nga puna, nuk imë bërë në skush, populli opozitar është rrugve, i pa përfajsuar institucionalisht në shtetin shqiptar, përveçse me grupin parlamentar të Partisë Demokratike asë kumë tjetër, edhe kjo nuk është mënyra për të asilë Partinë Demokratike në pushtet. Unë besoj shumë si individ që qofë Sali Berisha, qofë Lulzim Basha, e kanë bëdur ciklin e tyre politik si drejtues Partisë Demokratike. Ata mund tjenë asetet për Partinë Demokratike, kanë valencat e tyre, kanë vlerat e tyre, por kur se si nuk mund tjenë. Njeri e ka mbyllur, sepse ka 30 vite që dominon, këto vitet e fundit si mentor në hije, tjetri një farë mënyre ka humbur dy palë zgjedhje dhe e mori një partit malë dhe për fatë keqë, nështë ajo krejt për fajnë e tijë, për fajnë e tjerve që ishim vete u shëndruar në një partit vogël. Por, shoqëria shqiptare dhe demokratët... I pari është më aktiv se i dyte, i gjithmonë ka qenë më aktiv se... Nuk mund të investohen për karrierët e dy personave pa fund. Është dhe pa drejt nga ana morale, edhe nga ana politike. Duhet të qarkullojë shoqëria, mund të nxjerrë emra të tjerë, figura të tjera. E vetëm mënyrë që Partia Demokratike të bashkohej në mënyrë përfundimtare do ishte që të dilnin njerëz të ri, të tjerë, gra, burra. Është absurd të thuash që Shqipëria nuk ka, Partia Demokratike nuk nxjerr lider. Liderin e prodhon situata, përgjithësitë që merr, momenti i caktuar. Shumë nga personazhet politike në 90-të kanë qenë njerëz zakonshëm, intelektualë të zakonshëm, pastaj u bënë emra të përvetshëm. Një nga ato ka qenë Sali Berisha, një i tillë ka qenë 2005 në Lulzim Basha, një djalë i ri apo ardhur. Por është koha që të veshë mantelin e liderit. Pra ju po thoni që një emër i ri do ta shpëtonte situatën në Partinë Demokratike, do të bashkonte demokratët. Kjo ishte vetëm një mënyrë që do i bashkonte demokratët. Ata i bashkon nga halli i Sali Berishës, se kanë nostalgjinë 13 vite, një pjesë se nuk duan Bashën. Një pjesë rrin kundër Sali Berishës, rrin mbështesin grupin që ndejse nuk duan Saliun. Por nuk njafton, nuk është kjo mënyra. Mënyra është një shkrirje organike e cila mund të bëjë nga një garë e vërtetë, jo nga një garë e llunshme siç kjo po na paraqitet kjo e rrithëmelimit. Unë kam patur vetë tezën e rrithëmelimit, e kam hedhur në korrik në një shkrim të gjatë te gazeta Panorama. U pash vengër nga gjithë, nga grupi që sot është me rrithëmelimin, nga grupi pranë Bashës, nga Basha vet, por ky nuk është rrithëmelim, kjo është komedi. Kur shikon grupin e rrithëmelimit, shikon figura që s'kam asë gjenë plan personal më asë kanë, por të dekompozuar nga pamja, është përshirë në një dhe komik me valencën e pushtetit, mënyrën që kanë bërë që sharake Partinë Demokratike. Kjo është mënyra për të rrithëmëluar Partinë Demokratike, për të bërë atë atraente për shoqërinë. Mu më duke që është krejt e kundërta.
Zoti Zhei, është zgjidhje një emër i ri për të shpëtuar Partinë Demokratike dhe Bashkuar Demokratët. Si shikoni të ardhmen e Partisë Demokratike? Tani, kjo që e thotë Zoti Gjikmarka është për momentin duke parë grupet e forcës, pra njerëzit që janë tërë. Kjo është utopi. Dhe gjitha utopit janë të ndryshme, janë shumë bukura. Po sepse në politikë nuk fitojnë asnjëherë utopit, fitojnë njerëz aksionit. Për shembull, momenti kur Sali Berisha hyn në politikë, është një moment përmbysje një sistemi, ardhi një sistemi. Pra, personat e ri vinë në krye të politikës, kur kemi përmbysje sistemesh. Në këtë rast, ne kemi thjesht një rënje të leadershipit, të ish leadershipit Partisë Demokratike, rikthimit të Sali Berishës, i cili dha dorëheqjen 2013-ën, është ndjekur nga njerëz shumë besnik, me të cilët kanë ndarë pushtet, një pjesë e madhe të tyre janë ish ministra, ish drejtor të rëndësishëm, pra njerëz deputet përhershëm, njerëz të cilët kanë qenë gjithmonë aty të pranishëm, pavarësisht ka qenë Lulizim Basha kryetar, ata kanë qenë aty si njerëz të Saliut dhe të Berishës. Dhe atë për shkak të si për turp thojë që këta janë Berishës, këta janë Bashës, se jemi një parti. Tani kur u vënë presion kjo gjë nga Sali Berisha, mbas prerastimit nga grupi parlamentar i Lulizim Bashës, ndodhi çarja dhe u pa që grupi i cili kishte referent Sali Berishën ishte më i madh se sa grupi që kishte referent të Lulizim Bashën. U pa që mënyra nuk po them dispotike, po autoritare që kontrollonte grupin Sali Berisha, ishte më prodhimtare në politikë. Kurse mënyra tolerante demokracisë transversale e Lulizim Bashës doli humse. Pse? Sepse dolën gjithanë kishin kritika për kryetarin. Për moment që duhet disiplinë politike, nuk kishte disiplinë në grupi, sepse ishte për një frymë të re. Nga ana tjetër, u mposhtë nga një shkollë e vjetër e disiplinës. Keni parë në grup të ri themelimit, tjetë njëri të shprehë mos dakordësi me doktorin. Asnjë. Të gjithë janë dakord me doktorin, madje marrin hua termat e doktorit, thonë lul pengu, thonin fillim. Ky ai dhe ju funksionoi deri këtu. Çështja është çfarë do bëjmë me amerikanët këtu punë. Pra ne Partia Demokratike fitoi Sali Berishën, por humbi Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ky është një ekuacioneri që është përpara. Që dëmton vendin në tërësi? Ne që kemi pas angazhime opozitare, unë nuk e fshej që kam qenë një gazetar dhe jam një gazetar i angazhuar, sepse opozitarizmi të bën derë kur je gazetar dhe jam munduar të jem gjithmonë në gradësinë e atë qenit i ndershëm si opozitar. Nëse këtu tani ka një dilemë për të zgjidhur, ka shumë dilema për të zgjidhur. Dhe nuk mendoj që utopia, sado e bukur për të shijuar, është e vlefshme si aksion në terren. Dhe mendoj që pa diskutim që Zoti Gjikmarka, domthonë, po elaboron një koment, një analizë korrekte, madje ashtu si duhet të jetë, por për të bërë një gjë si duhet të jetë, që të jetë, duhet një volum shumë i madh veprimi, duhen mbitur njerëz kokë në kokë, duhen bërë gjëra të cilat Berisha di çka për Berisha më 6 mars, më thonë. Ka bërë 8 takime elektorale në ditë. Nga një cepi, cepi Shqipërisë. Ka shkuar 7 herë në Durrës, 8 herë. 8 herë këtu. Pra ai e di shumë mirë se si krijohet, si nuk bëhet në konferencën shtypi këtu punë, bëhet duke shkuar aty. Pra është një makinë politike e palodhshme, por e di se si krijohet bindja që duke qenë prezent në terren dhe duke qenë prezent në media, paralelisht, në dy kohë. Fakti është që parashikimi im është pak zymtak, ndryshe nga ajo që bëri Zoti Gjikmarka. Partia Demokratike do zgjidhë zotin Berisha, do thonë që ky është një konspiracion sorosian, sorosore si bëri konspiracion kundër doktorit, do elaborohen ide sovraniste, do presin që do ndrojë administrata Biden, e cila sorosiane, dhe do vi administrata e Trumpit, apo do vi republikanët, republikanët do korrigjojnë gjithë vijën e politikës jashtme të sorosianëve, do rehabilitojnë Saliun dhe Partinë Demokratike me Saliun,
Edhe kështu këta tjerë do ikin, do vazhdojnë të flasin, a ishte njëherë Partia Demokratike këta tjerë. Kurse ata janë sot Partia Demokratike, nesër do jetë gjithmonë më tepër. Kështu e shikoni të ardhmen? E shoh dramatike për ata të cilët nuk janë në fushën e betejës. Dramatike politikisht, mos e nuk do gjej gjë. Ju e shikoni dramatike? Ju nuk jeni në fushën e betejës, faktikisht. Jo, unë jam në fushën e betejës me idejët e mia, sigurisht kjo është arma ime dhe nuk kaq mendoj se mund t'ja pun nëpërmjet fjalës, por duhet bëj një koment. Mendoj që demokracia shqiptare pas 30 vitesh po pson krizë për shumë arsye. Partia Demokratike ende më tepër është në rënje morale dhe në rënje të madhe shpresash dhe është koha për të nxjerrë leadership të ri, për ta ringritur këtë frymë. Për sa i përket Sali Berishës, askush nuk e mohon që është një faktor politik relevant dhe elektoral nëse duam brenda një pjesë të madhe të Partisë Demokratike. Pa i ka përballë tashmë historinë e vet 30 vjeçare, ka përballë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe pjesën më të madhe të shqiptarëve që në 2013 errëzuan me një numër shumë të madh votash, ose duhet ta harrojmë asnjëherë këtë. Kështu që në optikën time, qofsha e gabuar e ka të humbur betejën, qoftë me historinë, qoftë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, qoftë me pjesën më të madhe të shoqërisë. Edhe Savonarola në Firenze e mundi rilindjen për një kohë të shkurtër, po mbretëroi shumë pak dhe u zhduk nga skena. E shikoni të humbur betejën e Berishës? Nga pikpamja dialektike, po, pa tjetër. Nga pikpamja monumentale, është me i fortë që ka qenë para nën muajsh. Është një njëri që dominon shumicën e Partisë Demokratike, por nuk mund t'jap një vizion përveç se Berishizmin, nuk mund t'jap një fitore përveç se 2013, nuk mund t'jap asgjë të re Partisë Demokratike, nuk mund t'i ofroj elita dhe mendim përveç se ushtarët e tij që i ka në komisionerit themelimit, që s'ka zhej, flasin me gjuhën e ti, tu ndingishtin si a i imitojnë frazat e ati si që kanë bërë nga vitin 1991 e këndej. Unë kam një alergji organike për ata që quen besnik të politikë, qovë besnik të doktorit, qovë besnik të dirames, qovë besnik të kujdose, kushdo që shfaqet si besnik i liderit, është njëri që i ha hakun shoqëris, i ha hakun ligjit, qëndrimeve etike dhe morale, dhe nuk mendon kurrë në kokën e vet. Ju, nuk mund të rikëmelohet një parti me të tillë personazhe. Ju besoni gjithsesi se Berisha do të zgjidhet në kryet Partisë Demokratike? Betejën e forcës brenda Partisë Demokratike Sali Berisha ka fituar. Duhet ishte mirë që ta pranojmë këtë. Se sa i lishëm është ky kongres është hesap tjetër. Mendoj që ky është një proces i njëanshëm. Por edhe nëse ligji vepron kundër Sali Berishës, Zhukri e njohu forca, grupin e rithemelimit, pavarësisht se apeli sa ka thënë ende fjalë në fundit. Si do shprehet apeli? Berisha nuk e pengoi kjo e vazhdoi aksionin e vet politik Berishës, dhe apeli, nuk i bie forca politike Sali Berishës, bëhet më kaotike situata në Partinë Demokratike. Unë nuk mendoj që është ligja i që zgjidh. Është bërë politik në këtë rast. Dhe bërja e politikës sipas Berishës është kjo që po bën. Pra, nëse Berisha zgjidhet në kryet Partisë Demokratike në atë kongres, çfarë do të ndodh më pas? Po bën politikën e forcës. Do të thonë, e janë pas meje, kush do të vijë pas meje? Të tjerët janë zgarrit, unë i shpall armish, i quaj. Jo, ai ftoi të gjithë, ai ftoi edhe të larguarit do të gjejmë. I ftoi sot, nesër, pas nesër do të dëgjosh Gjekmarka i punon për Edi Ramën, Alibej punon për ku diun për Elisa Spiropalin. Tjetri për ta ulën ballën, Berisha nuk do t'i mungojnë këto metafora. Unë jam i përgatitur për këto, por nuk shqetësohem fare. Po fakti është që edhe juve ju ftoi tani live në Korale ju ftoi. Po ftoi, tregon që ndjek emisionin tuaj dhe ju bënder. Edhe të larguarit i ka ftuar, ky është fakt. Ai të ftoi. Se sa shkoni ose jo. E jani me duart trokisni mua, unë nuk jam njëri që duart trokas. Nga natyra. Çfarë do të ndodhë në gjykimin tuaj nga 1 maje në vazhdim në Partinë Demokratike? Pra pas këtij kongresi, çfarë do të ndodhë? Si e parashikoni situatën atje? Është pyetje drejt, por e vështirë, nuk shquhem për fuqi orakulli, por e shoh dramatike ende për një kohë të gjatë. Nuk e shoh të stabilizuar as pak këtij kongresi. Nuk zgjidhet në këtë mënyrë me gjuhën e forcës as me gjuhën e ligjit. Një parti bashkohet nëse gjendet modusi, mënyra ku të ndihen të gjithë pjesëmarrës dhe jo një pjesë hyzmeqare ose një pjesë pronare. Po atëherë kush nuk pranon, nuk po pranon bashkimin se Berisha ju i ka ftuar të gjithë për të bashkuar. Po zonjë, unë po ta them 20 herë ta thash, Berisha i ka ftuar të shkojnë pas tij me datat e tij me kongreset e tij duke i marr rrakapjek të gjithë. Nuk ka pranuar bëhet pjesë e një procesi ku të bashkohen dhe të rihapen proceset reja. Ajo thot, unë kam një statut 11 dhjetorin, unë kam një referendum 18
sa kishte 18 dhjetorin, un kam 8 janarin, un kam këtë, un kam datat e mia, hajdeni më ndiqni në datat e mia, në ligjërimin tim, në mënyrën time. Kjo nuk më duket mua mënyra se si mund bashkohet Partia Demokratike. Është një mënyrë force kjo për ta bashkuar Partinë Demokratike që është e destinuar të dështojë, zoti Zhej? Un nuk mendoj që është e destinuar të dështojë, do dështojë qëllimi, pra qëllimi që një parti ka për të ardhur në pushtet. Jam dakord tu edhe bashkohet ndaj me Gjergmagen, për të ardhur në pushtet, ndoshta them që ky qëllim me rikthimin e Brejës në krye, largohet, pra syrë sepse pika e dobët dhe Partisë Demokratike ka qenë gjithmonë pjesa gri. Pra njerëzit, shumë njerëz të djathë, ose njerëz të cilët kanë janë për tetë majtës të djathës, kur shofin për dojmë kanë parë gjithmonë Salion. Edhe ka thënë një më mirë, ose s'po shkënë votojmë, ose po gjemë një parti këtu në mes dhe po hedhëm një votë ndi këti. Ata cilët nuk e shesin votën, se ka shumë që e shesin. Por, duhet të thuaj, duhet të Gjergmajka që gjithsesi, partit me disiplin, ose partit me kryetar autoritar, se Liberisha kreohen edhe si dikotomi, edhe si simetri. Shikoni këti nga krahu i Partisë Socialiste, unë nuk di, unë nuk shoh asnjë zë, disidence nga askush majtas, madje edhe nga njerëz të cilët kanë qenë themeluar të Partisë Socialiste, rrinë në shitnin e tyre, rrinë në pleqerin e tyre, që që apërinë zdijet, kapin e logëm në tiku, ata, kalamajt e vetë, që gjërësht, por asë një nuk u dzonë, sëse i knaqë, kërë e të gjitha ta jep nga një gjëkë shu, jep nga një, si të shenë, kulura, dhe për të thënë kështë ëmbëllë, jep nga një gjithë ëmbëllë, një ëmbëllësirë. Dhe ne kemi një Partisë Socialiste shumë solide. Një Partisë Socialiste ku nuk vjen asnjë mesazh për më mirë. Vetë Rama bën atë auto-opozitarizmin e vetë, dela i bën Rama 1, Rama 2. Rama 1 thotë, ne jemi partia më e madhe në Shqipëri, Rama 2 thotë, por, ne kemi disa qëllime të se du t'i mbrim, por e ka fajnë kjo Rama 1, sepse bëri shumë kompromisi me ca, por nuk di bëjmë më. Rama 1 thotë mirë, dakord, dhe Rama 2 do t'a rilindjen. Pra, se thush, po se thaj këtë, pas e minjëherë klonohet, dalin që thotë, si ta kryetari, në fakt, ne kemi ka bërë në tre pika. Ne kemi bërë këtë, ose kemi bërë këtë. Për shumë, si e rasti, ku zemë, mëra një rast, për që shkoj e i mjeku, e i turisti që pati një aksident, i ku spital, s'kishte i lace. S'kishte, ne e dim që s'ka i lace, pa e delë dhe thotë, tu kemi mjekësin më të shkëqyre. Të gjithë në kemi mjekësin më të shkëqyre. Dhe gjithë shkoj mjekohen e për spitali privat. Pra, për ta thënë, do shta është këmë super pushtet i të majtës që prodhon modelin e Sali Berishës. Pa shumë diskutime, pa shumë demokracinë, brëndshme në parti. Sëpse demokracia, në fakt, ta ullë forcen në duel, në duelin politik me pushtetin. Dhe kjo është perceptimi që ka shumica demokratëve që voton Saliun dhe që ka shpresën që Saliun të pakten do t'i kthej forcën partinë demokratikë, sepse nga ana tjetër kemi një forcë të stërë madhe, stërë arbitrare shpeshe, e cila do t'i bish, kujton, do t'i bish, po themi, brirëve me bri, dhe jo me logikë. Unë e kuptoj që leximi i realitetit të qonë në konkluzionet e tila, si kjo që Zoti Zhej tha, por e majta ka një histori të gjatë në Shqipëri që me Fanolin ka kaluar disa faza, që faza liberale, diktaturën në Vërhoxhën, liberalizmin më të butë në diktaturën e Ramiz Alis, ka patur kohën e Fatos Nanos, në cila ka qenë një kohë relativisht liberale, dhe përballë kishte Sali Berishën, erdhi Edi Rama, i cili u pasi njeriu i fortë që mund të përballej me Sali Berishën, dhe po përballë kishte Sali Berishën. Tani rikthehet Sali Berisha për të përballur me Edi Ramën, që është njeriu i fortë i Partisë Socialiste, njeriu tashmë konservator që gjithë flasin me gjuhën e tij, siç ka Zhej, kuajtun kokën edhe tjerë. Flasin me gjuhën e tij se s'ka personalitet, po jo se sa i nuk atë i fundo burg gazet tani se të kim çfarë pranë skuq. Po, personalitet dhe për të kapni llogun, për të qenë aty ku janë, duhet të flasim me gjuhën e tij. Për të ruajtur dalin e rrezikut. Për të ruajtur një post dhe beneficet që ekuacionin e tij me personalitetin e tij e ka personal. Pikërisht. Duhet të ke personalitet,
Edhe flasë si kryetari, po dhe përfitoj. Për këte më thënë drejten, unë e akuzoj deri një pike Edi Rama ose Sali Berishën, por akuzoj shumë më tepër këta që majmunizohen që të flasin si Sali Berisha ose si Edi Rama ose të cilën ose thjesht përfitojnë duke ditur që janë dëshmtuar përballë opinionit publik. Kjo është pastaj gjykim moral për gjithë secilin, por unë mendoj që mund ta kem të gabuar, por nuk është dikotomia ajo që zgjidh problemet e demokracisë shqiptare, ai përkeqëson problemet. E keqja bëhet ende më e keqe. Mendoj që është ndryshme e kithta ajo që sot ka nevojë politika shqiptare. Ka për një jo për një të kundërtën ose një të ngjashëm nga e kundërta të Edi Ramës, ka nevojë për një gjë krejt të re, për një gjë ndryshe Edi Ramës që të mundet. Jo, po, jemi në minutat e fundit. Jo, nuk jam dakord me atë që unë nuk e thash ose u keq kuptova, unë nuk thash që duhet dikotomia. Kjo e provon realiteti, thë. Shumica e njerëzve, realiteti. Ka një problem, ta ndryn, ta ndroj, të ndroj pozicionin e faktorëve në ekuacion. Praktikisht, mendoj unë, qoftë rinia, qoftë një brez i tërë, që shef televizor, ka burime informacioni pa fund, shef që ndodhë në botë, shef shumë qka. Dhe pas e këthejt në katundin tonë dhe në shef politikën shqiptare. Normalisht, ata duhet vinë basjush. Do të vjenë bas Ali Bejajt, bas më të rinjive të partisë politike, tonë që të partisë demokratike, më të rinjive jo në kuptim në thjesht të moshës, po që janë kanë ide më të reja, kanë ide më të hapura, janë më open mind, pranojnë kundështin, pranojnë polemikën, nuk pranojnë diktatin, nuk ma imunizohen, etë. Por, në që është shumë e më gjithë tjetër, ata ndjekin forcën dhe jo lirin, dhe instikti i një pjesët madhe të përkrasve të Berishës, nuk ka përkraur dhe votuar tolerancën e doktorit, por forcën e doktorit, si mas parimit të simetrisë, që forca do forcë. Pra është aji, morali famshëm e brejkë, dhënë për dhënë dhe supersy. Kështu që në këtë pikpamje, aq më tepër kur autoritarizmi i një partije në mandatet të tretë në pushtetë shumë i madhë, me ndohet që vetëm e forcë lëvizet nga kulturë, për ndajtë do shë e ndjekin. Nuk e shofin forcën ke liria dhe ke debati dhe ke demokracia. Jam dakordun me këte, e ndje këte, por kjo ka të bëjmë antropologjin kulturore dhe politiket një shoqërie që... Në që një futur politikë, jo thë shumë. Jo, dakord që e ka të pakët hapsiren demokratike, vetëm 30 vite. Që mund vi një ditë që të ndjekin jo idejët e mija, se nuk jam aq megaloman sa të jem kaq prezentuoz, do të jenë të tjerë, do vi e ditë në Shqipëri, do vanoj, koha është e pambarim, sigurisht, kjo është gjykim intelektual, do thoni, por nuk e shoh zgjidhjen, as tek forca, as tek korrupsioni që forca prodhon, as tek servilizmi, këto po e mbysin, qoftë Partinë Demokratike, qoftë edhe Partinë Socialiste në të ardhmen, në momentin që kur bie nga pushteti do përballet me fenomene të tilla, do fillojnë të flasin. Bashkohen rreth fitores, rreth tepsis, në gjitë me timonin, por kur t'i këtë psilë timonin, pasaj do fillojnë të flasin të duhet fitojnë ata që e kanë humur moralisht dhe të shfaqin se figura morale. Ate, dhe i sa t'bija jo koha të e në Sali Berisha, në pushtetin opozitar. Nuk di t'a them, nuk jam i sigur për të. Nuk di se shkoj betja me Amerikanët, po... Ta shohim. Falemderit Zoti Gjekmarka për prezencën në studio, falemderit Zoti Gjej për analizën, falemderit edhe ju që në ndoqët në ruar shikuasë.